Pas më shumë se 15 orëve mision nga ajri dhe toka, është vënë në kontroll zjarri në pyllin e Akërnisë në Vlorë. 10 hektar pishash janë shkrumbuar dhe ndërhyrja e shërbimit zjarfikës ishte e vështirë për shkak të favorizimit të zjarrit nga era e fortë. Mjaft efektiv të shërbimit zjarfikës rrezikuan jetën e tyre, pasi qëndruan për disa orë të rrethuar nga flakët dhe ekspertët e vlerësuan si një nga situatat më të vështira të ndërhyrjes. Ministria e Mbrojtjes përforcoi këtë aksion për të vendosur në kontroll flakët, duke ndërhyrë me anë të një helikopteri ushtarak nga ajri dhe nga toka u angazhuan 10 efektiv. Pas shumë orësh përpjekje, zjarri në pyllin e Akërnisë është lokalizuar, por dëmet janë të konsiderueshme pasi janë shkrumbuar hektar të tërë me pyje, shkurre dhe kullota. Policia i bëri thirrje qytetarëve që banojnë pranë kësaj zone të marrin masa për t'u larguar nga ato banesa të cilat rrezikojnë nga flakët, por fatmirësisht nuk u raportua për të lënduar.